OSBE-i kërkon Komisionit të Medias të mos miratoj projekt ligjin për transmitimet me zë dhe figur, pa përfunduar strategia e kalimit nga transmitimet analoge në ato numerike. Pavarësisht kësaj, Komisioni për Mjetet e Informimit Publik miratoj në parim projekt ligjit në formën aktuale, duke sqaruar se vërejtje do të reflektohen gjatë diskutimeve nen për nen. Në një dokument të detajuar ku analizon të gjithë projekt ligjin, OSBE vëren probleme në mjaft nene të ti. Konkretisht, në nenin 135 për kalimin e plot në teknologjinë e transmetimeve numerike, OSBE në komentin 128 të saj, thot. Kalimi në digital është ngjarja më e rëndësishme për median. A nuk duhet të përfundoj njërë strategia dhe pastaj të kaloj ligji? Ç'kuptim ka të kaloj ligji tani për para se të kaloj strategia? Si do të përkthehet strategia në ligj? OSBE është treguar e ashpër edhe ndaj nenit 22 që përcakton kompetencat e ministrit. OSBE kërkon sqarime mbi kompetencat e ministrit në këtë projekt ligj. Konkretisht, në pikën 2 të këtij neni, i cili përcakton se ministri propozon akte në ligjore për zhvillimin e rrjeteve të komunikimeve elektronike. OSBE në komentin 61 thot: "A nuk është pikërisht kjo ajo çfarë rregullon ky ligj?" Dhe më tej për pikën e cila i jep kompetencë ministrit të nxjerrë udhëzime në zbatim të politikave të qeverisë për sektorin e transmetimeve, komenti 62 thot: "Çfarë politikash të qeverisë mund të zbatohen nëpërmjet këtyre udhëzimeve? Përse anashkalohet KKRT-ja? Cila është vlera e shtuar e udhëzimeve të ministrit? Deri në çfarë mase arrin ato?" Megjithatë, në komision nuk është diskutuar mbi këtë çështje. Oponenca ndaj projekt ligjit ka ardhur nga përfaqësuesi i vetëm i opozitës, deputeti Kastrioti Islami, i cili gjithsesi nuk u mor me përmbajtjen, por i kërkoi komisionit shtyrjen për miratim të draftit deri në shtator, kur edhe opozita mund t'i rikthehet kuvendit. Megjithëse ky është një ligj shumë i rëndësishëm. Dhe do ishte mirë të ishte miratuar dhe me prezencën e opozitës në parlament. A ka arsye që kjo të shtyhet për muajin shtator? Për paktën është bërë qartë që opozita mund të vijë në parlament. Nëse në këtë proces përmirësimi socialistët, grupi socialistë vjen, është i mirë pritur dhe ne do vazhdojmë. Por nuk e kushtojmë miratimin e projekt ligjit nga ardha apo mos ardha, sepse ne në fund nuk kemi garancia se vjen edhe në shtator. Projekt ligji u miratua me 9 vota pro të përfaqësuesve të majorancës dhe një abstenim. Edhe pse ky projekt ligji është futur në kalendarin e punimeve të kuvendit, nënkryetari Mark Marku siguroi se nuk do të kalojë për miratim në seancë, përpara se të arrihet një variant sa më i plotë dhe i pranueshëm për grupet e interesit.